Zbulohen imazhet, I Range Rover, electric teksa makina fillon testimin ne, terrenet ngrira, te Suedisë. Kjo gja veshë noi zbulimin e imazheve të parate prototipit të Range Rover Electric, teksa autom gjeti filloi testimin ne Suedi. Makina po I nën shtrohet testimev ne temperaturat ekstrim të rretit arktik, per te garantuar performancen e saj ne teftote. JLR, prodhuesi britanik, në kësori pamgjen, e pare të ketish modeli teresisht elektrik në fund të vitit 2021. Plani ashte ke Range Rover Electric të lansohet në vitin 2024, nënjë hap I mëd per marken britanik. Testet në Suedi per kendrohen krysisht në kapacitetin e baterize në temperatura nën zero. Kjo perfshin testimin e makines në temperatura minus 40 degrees Celsius, duke sfiduar limitet e saj mekanike. Ndërkohe, prototip të qera gjanë testuar, ne temperatura MBI 50 degrees Celsius ne lingjen e mesme. Kaj proces është gjetik për të siguruar ke autom gjetit e funksionoje ne kushte ekstreme globale. Gjithashtu, gjene shkirtuar edhe që aspektet e tjera të veturez gjate testimeve në Suedi. Fokusi është vendosur në optimizimin e transmisionit djaqe motoreve elektrike. Elektronika e autom gjetit gjithashtu po kalon në per testime të repta per performance optimale. Kalimi është të sigurohet. Care Range Rover Electric, degjete I gatshem per tregën global. Makina pritet të dalë në treg me vone në vitin 2024, duke shëllën një revolution në autom gjetet elektrike. Këto testime gjenet e rendesishme për të siguruar kjeki model irit e përëmbushe preçmerete e larta.